arrin në konfuzionin se fajësia të pandërit Arben Frroku për vepër penale të vrasjes në rrethana të tjera siçuese thyen në bashkëpunim parashikuar nga nimi 7925 kodit penal mbetet në nivelin e dyshimeve. Gjykata vendosi deklarimin e pafajshëm të pandërit Arben. Me këtë vendim, gjykatësi Dritan Halluni shpalli pafajsinë e Arben Frrokut, i cili deri më sot dyshohej si autori vrasjes së kryekomisar Dritan Lamajt, ndërsa prokuroria është në dilemë tashmë pasi duhet provojë dhe të gjejë autorët e vrasjes. Nuk është Arben Frroku, por mungojnë dhe dy bashkëpunëtorët e tij, pasi prokuroria gjithkohës pati folur dhe për bashkëpunëtor, të cilët deri më tashmë nuk kishin asnjëherë të pandehur në gjyq. Kush e vrau Dritan Lamajt mbetet ende i pasbardhur ky krim, ndërsa Arben Frroku nga sot është i pafajshëm dhe do të kthehet në banesën e tij. Për afro një orë që gjyqtari Halluni lexoi vendimin e argumentuar të pafajësisë, vetë Arben Frroku e priti i qetë, duke mos mbajtur gëzimin në fund. Për gjykatën, prokuroria nuk solli prova bindëse, e për këtë arsye, dëshmia e dëshmitarit të mbrojtur Arben Ndoka dhe bashkëshortes së tij Liza Ndoka u konsideruan të pavlefshme, pasi ata nuk kanë qenë të pranishëm në momentin e vrasjes, siç pretendonte prokuroria, por kanë mbërritur aty 4 minuta pasi u vra Dritan Lamaj dhe u largua automjeti BMW dhe trupi i Lamajt u dërgua në spital. Një tjetër provë e prokurorisë e rrëzuar me ekspertin Ndoc Çardaku, i cili ka qenë dhe ekspert në procesin e 21 janarit, ku gardistët morën pafajsi, ishte dhe ajo i gjetjes së elementeve të qitjes në palton e Arben Frrokut. Gjykata e rrezoi këtë provë të prokurorisë, pasi sipas ekspertit nuk mund të provohet 100% se nitratet e gjetura janë si rezultat i qitjes, pasi provat nga palto janë marrë në mënyrë të gabuar. Por nëse deri më tani prokuroria deklaronte se eksperimenti kohor provoi pretendimet e saj, gjykata argumentoi se ky eksperiment rrezon një provë të akuzës, siç ishte dhe ajo e ndorrimit të makinës pas vrasjes nga Frroku, çka solli dhe pafajsinë e biznesmenit të dyshuar për plot 48 seanca gjyqësore. Pas pafajsisë, Arben Frroku pritet t'i kërkojë gjykatës dhe dëmshpërblim për burgimin e padrejtë. U provua që Arben Frroku nuk kishte lidhje me këtë vrasje dhe që në momentin që në Tiranë kishte ndodhur vrasja, ai ndodhi në dalje të qytetit të Elbasanit. Do të kërkoni dëmshpërblim për këtë një vit e ca burgim? Kjo është në të drejtën e të mbrojtur prej meje dhe nuk mund të shprehemi këtë. Besoj që patjetër që ne do ta orientojmë në këtë drejtim. Ndërsa në seancë, dy prokurorët, Enet Nakuçi dhe Anton Martini, përgjatë gjithkohës qëndruan me kokën ulur, pasi provat e tyre ranë një nga një, duke bërë që vrasja e komisarit të policisë dhe pas dy vitesh të mbetet ende një krim i pasbardhur.